Humjet e energjisë elektrike në rritjen e shpërndarjes pësuan rënje me 8.6% gjatë 3 mujorit të 2 të këti viti, në raport me të njëtën periudhë të viti 2023. Si pas e dhënave nga Instituti Statistikave, kontributin më të madhë në këtë rënje e ka dhënë ullja e humjeve jo teknike, ku futen vjedit e energjisë që ullën me 11.2% krasuar me 3 mujorin e 2 të viti 2023, nërkoj që humbje teknike në shpërndarje pësuan rënje me 7.5% në raport me periudhën prill-qershor të një viti më parë. Reduktimi humbjeve të energjisë që vinë nga lidhjet e palishme përkon me rritjen e kontrolleve nga operatori i sistemit të shpërndarjes për abuzime me energjinë elektrike tek subjekte të ndryshme në vend. Sipas OSSH, kontrollet janë kryer në kuadër të zbatimit të ligjit dhe luftës kundër informalitetit, teksa bazuar në analizat e riskut. Gjatë periudhës janar-korrik janë ushtruar mbi 12.000 kontrolle tek subjektet që paraqesin mundësi abuzimi me energjinë elektrike. Nga këto kontrolle janë konstatuar vjedhjet e energjisë në 32 subjekte, të cilat janë proceduar në polici për shkeljet e ligjit të energjisë. Në total, në rjetin elektrik, duke përfshirë linjat e transmitimit dhe shpërndarjes, në periudhën prill-qershor 2024, humbjet në rjet arritën vlerën 323 gigavator.